para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Adriana Matoshi ka kaluar me sukses operimin për largimin e tumorit në tru. Sëmundja rënda aktores i është kthyer 9 vite pasi e kishte kaluar me sukses gjatë periudhës sa ishte shtatzën. Lajmi për suksesin e operimit e bën të ditur miqtë aktoresi dhe i dashur i saj, Keith Gromveld. Faleminderit Zotit, operacioni ishte i suksesshëm, ka shkruar ai në rrjetet sociale. Aktoria ka marrë urime të shumta në rrjetet sociale, pas operacionit ka reaguar dhe vajza e saj, Kaona. Ajo mundi dy herë të morin, cila është superfuqia jote? Shkruhet në postimi që Kaona ka ndarë në Instastory. Thank you.